Do të ndëshkojnë të gjitha ta që ndërhynë në të dhënat personale në rjetet sociale, teknologjika apo bankare. Kjo u bëhe mundur falë urdrit për funksionimin e sektorit të jetimit të krimit kibernetik, firmosu nga prokurori për gjithë shumë Adriatik Lala. Kjo urdhër. ka për e eliminimin e ndërhyreve në rjetet personale, ndëshkimin e personave që bëngë të shkelje, se dhe jetimin e njësive të veçanta për veprat penale të krimeve kibernetike dhe të tjerave që lidhen me to. Me yuri në zbatim të këti ligji, filimisht do të ngrinë strukturat të posashme pra në prokurorive të retheve përfshirë këtu, edhe Prokurorin e Krimeve të Rënda, të cilat do të ndjekin krimet kompjuterike ku përmendim shpërndarje kompjuterike materialeve pro gjenocidit ose krimeve kundër njerëzimit, kanosje me motive racizmi ose ksenofobie nëpërmjet sistemit kompjuterik, shpërndarja materialeve raciste ose ksenofobike nëpërmjet sistemit kompjuterik, fyera me motive racizmi ose ksenofobie nëpërmjet sistemit kompjuterik, mashtrim kompjuterik, falsifikim kompjuterik e të tjerë. Kylloj jetimi do të realizohet fillimisht në prokurorit e retheve gjysor, tiran, durës, elbasan, Vlorë, fjër, shkodër dhe korq. Koncepti krimit kompjuterik që është përpunuar nga prokuroria shqiptare bazot në konventën e Budapestit, si pas cilës në këto vej pra penale përfshin një vetën vej primet me kompjutura, por edhe ato që lidhen me ndërhyre në të dhënat përfshirat ato personale në rjetët sociale, si dhe në rjetët të tjera më të gjëra.